Përshëndetje, si jeni? Toresha, kaluat mirë? Si jeni? Keni bërë një punë shumë të madhe për gjatë gjithë vitit vështirë të pandemisë dhe nuk ka ndalur për asnjë moment, po unë thot doja të isha këtu mes jush në ditën ndërkombëtare të tumoreve, edhe për të folur për punën që ju keni bërë, por edhe për të treguar atë çfarë kemi bërë deri më tani dhe çfarë pritet që të bëjmë edhe në të ardhmen në funksion të përmirësimit të cilësisë shërbimeve. Dhe duaj që them se shumë ndryshime kanë ndodhur përgjatë këtyre 8 viteve, mbi të gjitha financimi për të gjithë shërbimin onkologjik në të gjithë vendin është trefishuar, janë përmirësuar që tek trajtimet onkologjike, pra ato të kemet preparateve, dhe gjithashtu edhe gjithë baza për trajtimin e tumoreve, duke filluar nga radioterapia, nga qendrat e trajtimit kemoterapisë në 7 spitalet rajonale, pra kemi bërë decentralizimin e shërbimit dhe kemi arritur pra që të trajtojmë qytetarët afër vendbanimit për trajtimin e sëmundjeve tumorale, dhe gjithashtu ja kemi dalë që të dyfishojmë numrin e grave të cilat tashmë prej vitit 2018 marrin trajtimin nëpërmjet skemës së rimbursimit, por edhe nëpërmjet terapive në spital 100% të trajtimit me transfuzimab falas, pra të herceptinës. Ajo çfarë është nevojshme është parandalimi dhe sot në këtë ditë më shumë se asnjëherë nevojitet ndërgjegjësimi i të gjithë qytetarëve për të patur një kontakt më të shpeshtë me mjekun e familjes, për të shfrytzuar programet kombëtare të depistimit tashmë të ngritura në Shqipëri. Programi kombëtar i depistimit të qafës mitës nëpërmjet testit të HPV-s është një program i cili ka filluar prej vitit 2019 dhe që i ka dhënë rezultatet e veta, pasi më shumë se 30.000 gra janë depistuar nëpërmjet testit HPV në qendrat shëndetësore. Për sa i përket paketës së barnave të rimbursueshme, janë rreth 25 milionë euro, qoftë në shërbimet pra që jepen në spitale, qoftë për sa i përket paketës barnave të rimbursueshme që janë të dedikuar dhe financojnë pikërisht trajtimet me kemopreparate. Shërbimi radioterapisë tashmë është një shërbim i cili nëpërmjet 2 aparaturave teknologjisë lartë, akseleratorëve linear, ofron një shërbim shumë të specializuar dhe unë jam e kënaqur që teknika të reja përfshihen her pas here. Që unë dua t'ju falenderoj, nuk ka qenë një vit i lehtë në këtë spital, pra në spitalin onkologjik që është qendra e referencës në Shqipëri, kanë marrë shërbime rreth 15.000 qytetar. Ajo çfarë ne duam që të arrijmë është rritja e mëtejshme e financimit të shërbimit për shëndetësinë dhe jo vetëm që ja kemi dalë që ta trefishojmë buxhetin për sa i përket shërbimit onkologjik pra në gjithë vendin, por fokusi ynë është tek përmirësimi i teknologjisë, tek rritja e kapaciteteve të ekipeve tona mjekësore dhe sigurisht tek shërbimet më të mira për pacientët dhe qytetarët. Në emër të gjithë të stafit, sigurisht që do doja t'ju falenderoja shumë në radhë qeverinë shqiptare dhe ju personalisht, që pavarësisht kësaj gjendje kaq të vështirë që po kalojnë, jo vetëm ne, por gjithë bota, ju e keni patur mundën edhe në shërbimin onkologjik, i cili është unikal në gjithë Shqipërinë, duke na ofruar mbështetjen tuaj, si për stafin, ashtu edhe për të gjithë teknologjinë që ne të përdorim, tek medikamentet, pra në një furnizim mjaft të kënaqshëm gjithë të vit, dhe gjithë stafin tim duhet ta falenderoj personalisht sepse kanë bërë një punë super të madhe, pa ndërprerë absolutisht asnjë ditë. Këtë periudhë pazakont pandemie për gjithë botën ka një vlerë të rëndësishme të vëmendja për atë që ne themi që është dita botërore e kancerit. Urojmë që edhe periudhën vazhdim kjo të jetë po prapë një fokus primar për qeverinë, sepse këto çmur kanë nevojë për një trajtim multidisiplinar. Siç edhe ju e thatë, normalisht në spitalin onkologjik puna nuk ka ndaluar asnjëherë. Kemi bërë një riorganizim për të evituar grumbullimet dhe terapitë panevojshme këtu në këtë spital, me një rakordim shumë të mirë me spitalet rajonale. Ne jemi 3, unë, ti dhe sëmundja. Pa ordra. Jam i kënaqur, më era 3 që ligu. Këto rinë kokë.
Përshëndetje, si jeni? Si kaluat? Mirë. Përshëndetje, si jeni? Mirë. Doktoresha, ne kemi dyfishuar këto spitalin ditor, pra përveç pacientëve që Gjashtë drejtër sipër. që të ecin më shpejt. Kemi munduar që Të shkuara. receptina jemi okay, shumë mirë. Qofse krahasojmë me 2018-ën ishin rreth 60 gra që drejtoheshin falas pra me herceptin, ndërkohë që në 2019-2020 janë 140 gra, 150 gra që janë trajtuar pra në total me terapin pra herceptinës falas për këto vite. Kështu që është një hap i madh që është bërë, sigurisht duhet ende që të mbulojmë këtë gamon e trajtimit smundjeve tumorale me barna të targetuar dhe këtë jemi duke bërë. Paketa rimbursimit është e plot për trajtimin e terapive për sa i përket atyre tumorale, pra në lidhje me smundje tumorale të mushkërisë apo të gjirit apo të smundjeve tjera melanomës, ku kemi edhe barna shumë të mirë që janë quhen barna target pra, dhe që patjetër duhet vijojmë që ta shtrim akoma më shumë edhe në llojshmëri barnash. Kështu që shumë faleminderit gjithëve për punën edhe për angazhimin tuaj. Të shkuara. Faleminderit, të shkuara.